Të themi në lajmet e javës. Ferri dhe parajsa egzistojnë. Kjo ishte deklarata shokuese e një fermeri në gore të lushnjës. Fermeri në fjalë pasi po plugon dhe tokën pati një kriz epileptike dhe si pasoj ra në kanalin vaditës ku aty ndeti për 4 minuta brënda në ujë. Bashkëshatarë e ti e shpëtuan duke dërguar urgentisht në spitalin rajonal. Pas i u përmënd, fermeri të regoj përjetimin e ti dhe deklaroj se kishtë ndjerë aromat të qudisme si gështenja të pjekura, aromë mishin njërzor të djegur dhe sot buke. Si stafi uroj mi jetë të mbarë të shioj këto vitet që i kanë gjelur se më pas e kuptuan se ku do shkojë.